Filmi Odiseu vazhdon të mbush sallat e kinemave në mbar botën, duke u kthyer në një nga premierat më të komentuara të momentit. Interesimi i madh i publikut ka bërë që biletat për shumë shfaqje të shiten shpejt, ndërsa filmi po vlerësohet për realizimin spektakolar, kastin e aktorëve dhe kolonën e tij zanore. Por për publikun në Prishtinë, premiera në Cineplex solli edhe një moment të veçantë. Para nisjes së filmit, artisti shqiptar Vendim Kapaj performoi live me instrumentet e tij tradicionale, duke interpretuar muzikë labe. Janë interesuar për muzikën kolonën zanore që për të idetit që nga zoti Kristofer Lohan, që i jep drejtimin me fjalë udhëzimet që do shkosh në Shqipëri, do takosh X person, duke parë në rrjetet sociale, duke më studiuar, dhe si pas të thënave, nuk kam të sigurt, po më kanë ardhur burime që ande që Kristofer Lohan e ka adresuar Jennifer Lopez për mua, që më ka studiuar shumë mirë nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe kontakti i parë ka qenë me zotin Ludvig Goraconin në Vlorë, takojmë miqësisht, fillimisht edhe nuk është mbarë këtu në mënyrë sekrete xhirimi i filmit. Performanca e tij lidhet edhe me vetë filmin, pasi tingujt e instrumenteve të Vendim Kapajt janë përdorur në një pjesë të kolonës zanore të Odiseut. Kjo e bëri mbrëmjen edhe më domethënëse, pasi publiku pati mundësinë të dëgjonte nga afër interpretimin e artistit përpara se të përjetonte atë edhe në ekranin e madh. Ky ishte një moment krenarie për artin shqiptar, duke treguar se muzika tradicionale mund të bëhet pjesë e produksioneve të mëdha ndërkombëtare dhe të prezantohet para një audience globale. Quhet Fyell, siç është edhe në titra, Fyell. Në fisin tim ky është 300 vjeçar. Ky ka lindur 3000 vjet para Krishtit. Ndaj quhet instrument i vjetër. Kurse kjo është cula dyjare, quhet cyl sepse edhe është tipike, është e Labërisë dhe bet nga artizanët lab, bet me punime dore, prej Druri Panje, dhe ka një shqiponjë.